Kemi hyrë dhe jemi në momente dhe muajnë kur Allahu i lartësuar e dërgoi në këtë botë kujtesën më të pastër të gjithë kohërave, dërgoi shpëtimin e vetëm dhe të fundit për njerëzimin Muhammedin alayhis salam. E me rastin e ditëlindjes së Muhammedit alayhis salam, Forumi Linor Islam, së bashku me Këshillin e Bashkisë Islame, ka organizuar manifestim tradicional kushtuar ditëlindjes së Muhammedit alayhis salam. Ky manifestim fetarum mbajt në sallën e madhe të shtëpisë së kulturës Abdulla Krashtica në Preshep, ku ishte një numër jashtëzakonisht i madh i qytetarëve që i kishin ardhur në këtë manifestim. Mysafirin ishin hoxhallarë nga Preshevë Bujanosi, mysafir special ishte doktor Zekeria Bajrami, hoç nga Shkupi. Ky manifestim tradicional filloi me këndim të Kuranit nga profesor Zekeria Kurtishi, për të vazhduar më pas me fjalimin nga të pranishmit, monolog dhe disa ilahi. ولكن رسول الله
Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Falenderimi i takon Allahut, kryesit të gjithë botrave. Paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi Muhamedin alayhi salam. Të nderuar besimtar, vëllezër dhe motra, të nderuar zonje e zotri, të nderuar student, nxënës, të nderuar pedagog e profesor, politikan e afarist, mysafir të respektuar nga Macedonia e Lugina. Të nderuar të pranishëm, eselamu aleikum. Mirë se keni ardhur në manifestimin organizuar nga Forumi Rinor Islam me shënimin e ditëlindjes së Muhamedit alayhi salam. Është ky aktiviteti 5 me radhë që organizon Forumi Rinor Islam me rastin e kësaj dite të rëndësishme të kalendarit islam. Ky eveniment madhështor na ka tubuar sot që të rikujtojmë ardhjen në jetë të profetit Muhamedit alayhi salam. S'ka dyshim se ditëlindja Muhamedit alayhi salam është një ditë e rëndësishme në historinë e njerëzimit. Dhe si e tillë, ajo nuk mund të krahasohet me asnjë ditëlindje të ndonjë njeriu apo personaliteti tjetër. Kjo nga shkaku se kjo ditëlindje e ka domethënien e vet të pamohueshme dhe sa herë që shënohet apo përkujtohet, jep porositë e saj të cilat vlen për çdo kënd dhe për çdo kohë. E falenderojm profesor Zekiria Efendi Liman, profesor Zekiria Efendi Kurtishi, profesori lëndës Kur'anit në medresen e Luginës e Preshevës, për recitimin e fjalëve të Allahut, Zoti e shpërblet. Të nderuar të pranishëm, gjatë gjithë vitit kalendarik, Forumi Rinor Islam ka realizuar një sërë aktivitetesh të llojeve të ndryshme. Por manifestimin me rastin e shënimit të lindjes të profetit Muhamedit alayhi salam mbetet organizimi më i rëndësishëm dhe më i veçantë. Në rend të parë, për shkak të afirmimit që i bën diturisë, vlerësimit e arritjeve në fusha të ndryshme të dhëna në shoqëri, për shkak të kuptimit të thesarit tonë të shmuar, kulturor, kombëtar dhe fetar. Në kuadër të këtij manifestimi, do të bëjmë edhe shpalljen e nxënësve më të mirë të shkollave fillore dhe të mesme. Gjithashtu nuk do të mungoj as pjesa kulturore me interpretues të ilahive nga vendi dhe rajoni. Të nderuar miq, në mesin e bashkëpunëtorëve të Forumit Rinor Islam është edhe Medresia e Luginës së Preshevës, si dhe televizionet që medialisht janë munduar ta lehtësojnë realizimin e këtij manifestimi. Këtë manifestime mbështetit donatori Vahid Beqiri dhe sponsorët tanë medial Radio Televizioni Preshiva dhe Radio Televizioni Aldi. Sigurisht, një nga fushat ku është përqendruar kjo organizatë rinore është arsimimi dhe edukimi i brezave të rinj. Në këtë drejtë, forumi ka dekuruar shumë nxënës dhe studentë, si dhe ka mundësuar studimin jashtë vendet, dhe tani para jush ftoj kryetarin e Forumit Rinor Islam, Lukman Efendi Ibrahimi, që të ngjitet në skenë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Falënderimet janë për Allahun Dhul Xhelal. Mëshira dhe rahmeti qofshin mbi të dërguarin ton të zgjedhur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. I nderuar mufti i Luginës së Preshevës Fikret Efendi Limani, i nderuar kryetari i Këshillit Bashkisë Islame të Bujanocit Suleman Efendi Fejzullah, të nderuar drejtor, të nderuar pedagog, i nderuari dhe shumë i respektuari profesori inë që sot në kanë nderuhon doktor Zekeria Bajrami, të nderuar vlezër dhe motra, eselamu aleikum. Kam nderin që në emën tim personal dhe në emën të kryesisë së Forumit Rinor Islam që dëshiroj mirë se ardje në këtë manifestim fetar kushtuar ditëlindjes më të dashurit tonë Muhamedit alayhis salam. Në funksion të ngjësive tona, Forumi Rinor Islam është përkujdesur që në këto pak minuta na ktheje jetën dhe përjetimin e më të dashurit tonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Na e dim se jetojmë në një kohë kur koha lëviz shumë shpejt. Dhe gjithmonë njeri kërkon një personalitet ku të ketë mbështetje. E personaliteti i cili i ka përjetuar gjitha situatat dhe i ka përjetuar gjitha gjendjet është pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E për shpjegimin e jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, enkas për ju, vëllezër dhe motër, ka ardhur nga Shkupi profesori jon pra doktor Zekeria Bajrami.
dhe në fund na e lusë me Allah ndër gjelar, kjo jape begati dhe bereqet, dhe inshallah me pengamere ju shëqëram në gjenet. Falendirët. Falendirëm kryetarin e forumit Rinor Islam, Lukman Efendi Ibrahimi, për këto fjallë ka shtë bukura. Allah është përblek me të mirat e ti. Tani është radhe për musafirin toni, cili me zërin e ti, është i njohur në mbarë vise tonë shqiptare. Praftojmë Nusret Kurtishin të paraqitin me ndonjërën prej ilahive të pregaditur për këtë manifestem. Këtë bot ka një emër, kure përment prek në zemër. Në këtë bot ka një emër, kure përment prek në zemër. Lindin me keaj pishtar, dhe sundoj tër botën bar. Lindin me keaj pishtar, dhe sundoj tër botën bar. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam. Kret baş. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam. İnyoram seneler koy, mire çemyen aduray. İnyoram seneler koy, sallallahu aleyhi ve sellem. İşte ifundit Mustafa, paskatit yeter nuka. İşte ifundit Mustafa, paskatit yeter nuka. Respekto je bajata, shefati dashme po. Respekto je bajata, shefati dashme po. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Faleminderit. E falenderojmë Nusret Kurtishin për paraqitjen e tij të mrekullueshme dhe padyshim që do paraqitet edhe një herë me një ilahi tjetër. Në mesin tonë kemi edhe muftiun e Luginës së Preshevës, Fikret Efendi Limani. Kemi ndjenjë që taftojnë para jush të përshëndes të pranishmit në këtë të bem. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu li dinil haq, li udhira ala dini kullih, walau kariha al kafirun, walau kariha al mushrikun. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bashiran wa nadhira, wa da'iyan إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الحمد لله الذي أدب رسوله وأحسن تأديبه
وجعله أسوة وقدوة للناس جميعا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين على سيدنا محمد الأمين الذي بعثه الله رحمة للعالمين. تندروار تبرنشم باچه garanța, mbrojtja, siguria dhe mëshira të madhit Zot qof mbi ju, qof mbi gjithë ne dhe qof mbi gjithë ata cilët ndjekin dhe pasojnë, punojnë dhe veprojnë dhe në të njëjtën kohë jetojnë me udhëzimet hyjnore dhe ato profetike të profetit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar dhe të respektuar, kam nderin që dhe respektin në të njëjtën kohë që në emër të Bashkisë Islame të Preshevës dhe të muftinisë së saj, që me rastin e përkujtimit të personalitetit të papërsëritur dhe të pakrahasuar pra Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, të përshëndes së pari kryetarin e forumit të rinisë islame këtu në Preshevë, Hafiz Luqman Ibrahimin, dhe në të njëjtën kohë i dëshirojmë suksese edhe më të mira edhe më të arritura në të ardhmen dhe lusim të madhi Zot që këtë aktivitet mos ta ndërprej për hatër dhe për nder të madhit Allah dhe për nder dhe për hatër të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Unë nuk do shkoj shumë lartë dhe të përshëndes ndoshta se cilin me radhë, për arsye se përshëndetjet u than edhe nga forumi, kryetari forumit Rinon Islam, Prafës Ibrahimit, Luqman Ibrahimit, por pasi që kemi këtu në emnin tim personal prapë përshëndes edhe kryetarin e Bashkisë Islame të Bjanocës, Mulla Sulejman Fejzullahun, por sigurisht nuk do të dal dhe nuk do të largohem nga kjo foltore që prap ta përshëndesim edhe njëherë musafirin ton të nderuar dhe të respektuar, dhe i cili me prezencën e tij na nderoi dhe na respektoi sot këtu që të jetë në mesin ton dhe të na tregoj dhe elaboroj rreth jetës profetike të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Kur është fjalat e pejgamberi, këto minuta apo orë, po ndoshta besa edhe tërë jeta e jon është e pakt dhe e mangët e cekt që të flasim rreth këtij personaliteti dhe rreth këtij burri i cili nuk ka mundësi të krahasohet me asnjë njeri, qoftë prej Ademit alayhissalam dhe derisa Allahu ta tashkojë këtë kohë, këtë botë. Në lidhje me pejgamberin apo për pejgamberin alayhissalatu wassalam, Allahu ka thonë në shumë vende në Kur'anin fisnik, por një verset të shkurtër që prapë më thash nuk do të ndalme nga se kemi të nderuarin i cili do të na folë për këtë problematik, ka thënë Allahu në Kur'an: wa rafa'na laka dhikrak, dhe ne o Muhammed ta ngritëm emrin tënd, përkujtimin tënë, të përmendurit tënë. Në qovë se tash lëshohemi dhe hymë në mbrëndësin e kuptimit të këti verseti kuranor, një duhet të kuptojmë se Resulullahi a.s. është përmend të Allahu para se të krijojë çdo gjë dhe para se të vijë çdo gjë në këtë botë kalimtare. Dhe vazhdimisht do të përkujtohet dhe do të përmendet. Por unë
shkurtimisht, do të ceki, apo do të përmendi, dikun një katër vargje të poetit të Resulullahit Hasan bin Thabit, i cili gjatë lavdrimit të ti që abën në Resulullahit sallallahu aleyhi sallam i thuri edhe këto vargje dhe tha: wa ahsanu mink lam tara qattu aini, më të bukur se ti nuk ka pa syri im asnjëherë. Wa ajmalu mink lam talid an-nisa'u, dhe gjithashtu më të bukur se ti nuk ka nën që ka lind. Khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin, u linde, u krijove i zhveshur dhe i pastër prej çdo tëmete. Ka'annaka khuliqta kama tasha'u, sikurse po duket se i krijuar ashtu siç vet dëshirove. Allahu na boft me Resulullahin në këtë jetë, po me më rëndësi Allahu na takoft në botën tjetër me pejgamberin alayhisalatu wassalam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Falënderit. Ndërsa të vini të nderuar të pranishëm, ftoj dy interpretuesit e njohur të ilahive, Almin Shaqiri dhe Furkan Jonuzi, të paraqiten me ilahit e tyre të përgatitura për këtë manifestancë. Si të ti mbushën lot, pyetën shokët pse po qanë, për mallimin se ndalitot, ata që i dua këtu si kam. As jemi ne o Resulullah, që të shoqëroj me na dëm shumë, umetim që s'më kanë pa, dashni e tire më lem pa gjumë, si të ti mbushën lot, pyetën shokët pse po qanë, për mallimin se ndali dot, ata që i dua këtu si kam. As jemi ne o Resulullah, që të shoqëroj me na dëm shumë, umetim që s'më kanë pa, dashni e tyre më lem pa gjumë. Ja Resul, ja Habib Allah, malit frimë më ndalë, shkruaj me latë se nuk kam fjalë, dashuri që djekë si zjarë. Ja nuk ka rahati, jo nuk ka shije.
nuk kam balsi, nuk kam gjyra, nuk kam bukuri, është e si pa ti Resul Allah. Shumë në mungon, ja Resul Allah, zemra të do, ja Habib Allah, jam betu, për jet jam betu, vetëm ty, unë kam me të pasu, se ti je shembull, shembull më i mirë për mu. Shumë në mungon, ja Resul Allah, zemra të don, ja Habib Allah. Jam betu, për jet jam betu, vetëm ty, unë kam me të pasu, se ti je shembull, shembull më i mirë për mu. Nuk fshe zemra, malin do të për ti shpërthel loti, emrin kur të ndi, edhe pse kur, nuk të pash me sy, ja Allah, që është kjo dashuri. Shumë në mungon, ja Resul Allah, zemra të do, ja Habib Allah, jam betu, për jet jam betu, vetëm ty, unë kam me të pasu, se ti e shembull, shembull më i mirë për mu. Shumë në mungon, ja Resul Allah, zemra të do, ja Habib Allah, jam betu, për jet jam betu, vetëm ty, unë kam me të pasu, se ti e shembull, shembull më i mirë për mu. Ilahi ka shtu bukura. Ndërsa tani, të nderuar të pranishëm, si që dini në mesin ton ndodhet edhe një mysafir special. A i vije nga Shkupi. Është i njohur në mbar vise tona shqiptare, madje edhe diaspor. Është fjala për profesor, doktor Zekiria Bajramin, ligjërues dhe imam në xhamin Sultan Murat në Shkup. E ftojmë që të ngjitet në skenë dhe thot disa fjalë për personalitetin më të dalluar të gjitha kohrave, Muhammedin a.s. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidi l-anbiya'i wal-mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ajma'in, wa man ittaba'a hudahum bi ihsanin ila yawmin din. Allahumma inna nad'uka kama amartana, fastajib Allahumma kama wa'attana. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله العظيم Të dashur vëllezër, të nderuara motra, hamdi dhe falënderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoq, pra Allahut Dhulxhelal, i cili
Kur ka desh në ka kriju, si që ka desh në ka formu, me shumë të mira në ka furnizu, me shumë të mira në ka begatu, por më e mira e të gjithë të mirave, kurora, ajka, e të gjithë të mirave, është aja që në islam në ka udhëzu. Salat edhe selam edukatorit ton suprem, Muhammed Mustafas, sallallahu aleyhi ve sellem, përshëndesim familjen e tij të sinqert, shokët e tij besnik. Paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Njashtu ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islam, me përshëndetjen e banorëve të xhenetit, me përshëndetjen më të bukur që ka njoft njerëzia. Përshëndetja jonë është paq, selam. Pra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të ndëruam, pas hamdit që bëjmë Allahut dhe gjelam, pas salavatit që dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kem për obligim të falenderojmë organizatorët e këti të bimi madhështor me rastin e ditëlindjes të njeriut të pashoq. Pra, në krye me bashkësinë islame, medreseja, forumi rinor islam, por nuk do të vlente e gjithë kjo punë dhe gjithë kjo aktivitet, po që se nuk do të ishi ju në mesin tonë. Pra ajo finale që e zbukuron këtë, jeni ju, Allah ju shpërbleft. Të flasish mbi personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është pak vështirë. Nga se Allahu Gjellal ka folë për to dhe e ka lavdru. Allahu Gjellal gjithë pejgamberit në emën i ka ftu, ndërsa në asë një ajet kuranor nuk ka thonë o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por ka thonë ja ejuhen nëbi, ja ejuhen rasul, e kështu me radhë. Pra vlezër të dashë, kushti i shpëtimit, kushti i besimit është që njeriu të beson Allahun një të pashoq dhe pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si i dërguar i tij. Nuk do të vlente asnjë punë mirë nëse nuk e beson një njeri Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, një njeri të ndërton 100 xhami, 200 medrese, 100 ambullanca, 100 rrugë, shtëpi fukarave, jetimve, të bëjë hajrate të panumërta, por në fund të thotë unë këtë e bëj krejt për Allah, namazin e fali, Ramazanin agjeroj, krejt pun t'i bëj, po veç me Muhammedin nuk du t'kem pun. Aja vlejnë gjitha të pun që ka bo? Heqë se a vlejnë. Defekti ku ashtë, sa aj nuk e beson Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu Dhul Gjelal ka dërgu 124.000 pejgamber. Vule e tyra është Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dallimi në mes të pejgamberve tjerë dhe të ti është ki, se çdo pejgamber ka ardhë në vendin e vetë geografik të kufizuar dhe për popullin, për kombin e vetë të caktuar. I vetëmi është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk ka kufi në rruzullin tokësor. Feja ti do të ndryqojnë mbar rruzullin tokësor dhe nuk ka kufi në kombësi, as në kombë, edhe pse ka qenë prej arabëve, por mirësia ti ka përfshi gjithë dynjon. Andaj Allahu Dhul Gjelal thot, wa ma erselnake illa kafeten linnas. Unë ty të kam dërguar për mbar njërës, beshira më në dhirë, për ti si hariqu dhe për ti frigu, të mirëve me ju dhënë si hariq, të këqive me ju tërhek vërejtje. Walakin në ekthara nasi la i alemun, por për fat të keshë shumica e njërzive këtë nuk e kuptojnë. O vlezër të dashur, po ta kuptojnë njerëzit, flasim për njerëzit jo musliman, po ta kuptojnë njerëzit personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu si që kanë kuptu disa të tjere dhe pse s'kanë qenë musliman, kanë dëshmu dhe kanë deklaru fjalë madhështore mbi to, por shumica nuk e njofin, se po ta njifshin do ta festojshin ditëlindjen e tij mbar njerëzia. Ditëlindja e tij është ditëlindja e shpirtit njerëzor, ditëlindja e tolerancës ndër njerëzor, ditëlindja e lirimit të gjinisë femërore nga robëria, ditëlindja e shpëtimit të femrës nga vërrimi e gjallë.
Ditëlindja e raportit familial, ditëlindja e raportit ndërnjërzor, pra me lindjen e ti, lindi mirësia në tërsi. Ju e dini, se në shekullin e 7, pra 571-shën që u lindi dërguari sallallahu alaihi wasallam, me 12 Rabiul Evvel, natë e cila është sonte, pra le gjithë për hajri lindje e pejgamberit të gjithë juve dhe mbarë musliman. Vëllezër të dashur, ishte ambienti njerëzor errësir totale. Superfuqi ishte Persia dhe Bizantia. Persianët adhuronin zjarrin, bizantinasit i kishin hopur rrugën në bërë të vetë, e ca prej tyre grekët atje adhuroshin diçka tjetër, e kinezët diçka tjetër, e arabët e kishin mbushë dhe qabën e bekuar me 360 puta idhuj, dhe arabët e pinin alkoholin më tepër se ujë, njeriu në shitnin të gjallë në treg sikur kafsha, femra nuk kishë kur farë logari, nuk konsiderohej si njeri, vajza voroste e gjallë në tokë. Në këtë ambient u lind i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Boni ndryshim total. Ajetet kuranore që erdhën për t'i mposht të tradita, këto shprehi, për t'i bo të barabart njerëzit, meshkujt dhe femra, të bardhët dhe të zezë, arabi dhe jo arabi, kishte synimi, kishte qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njeri shit është në pazar në tret, me para, kur mirë ke borç, linë ke hipotek vetë vetër, edhe u bosht e rob i njeriut që i ka marë borç, vajza vëroste, thamë edhe njën në tokë e gjallë, rinia nuk kishë kurfar peshe, por ai e ngriti aq lartë çështjen së pari, çështjen febrore, sa që në një rast tha, kush i ka tre vajza, i edukon dhe mender i marton, ato prind e kanë fitu xhenet. U ngrit një grua, tha, ja Rasulallah, po që se i ka vetëm dy, u merakosa e se i kishte dy, tha, edhe ata prind që kanë dy vajza, edhe ato e kanë fitu xhenet. U ngrit një grua, tha, ja Rasulallah, po nëse ka vetëm një, tha, edhe ata prind që kanë patur një vajz, e kanë shkullu, e kanë eduku, mender e kanë martu, me faqe bardh, edhe ato e kanë fitu xhenet. Subhanallah. Pastaj tha burike me mbukire bilun, tha, është e bekuar e familje, ke familje i parë vjen vajz. Gjithë këtë e ka bo për ta mposht traditën e ashpër të vrazh të arabëve të asaj kohe dhe mbar botës, jo vetëm arabët. Anglia sodit o vlezër të dashur, para 300 viteve kanë mbajtur mledje dhe kanë diskutu njerëzit e menqur, a është femra si kur mashkulli me të njëjtin shpirt apo mos ka dhe një shpirt tjetër. Subhanallah. A islami para 1430 sa viteve, pra mirësinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e dëshmojnë njerëzit që janë të matur. Ju e dini një libër është i shquar, të cilin e ka shkruajt një jo musliman amerikan, Michael Hart, ka shkruajt një libër, ka numëru 100 persona që kanë lënë ndikim në historinë njerëzore, 100 burra të mëdhej. E numër një i atyne të mëdhejve është njeriu më i madh, pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Si pas ti, drejtori fakultetit të drejtësisë në Vjenë në një simpozium ka deklaru dhe ka thonë, unë do t'isha shumë i lumtur, por sikur të ishta një gjysë ore Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Një gjysë ore unë t'jem Muhammed, ka thonë, nuk dojsha gjo tjetëm këtë dy një. Kështu ka ditë me e vlerësu, po për fat të keqë, një numër i madh i muslimanëve nuk e njohin personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk i njohin porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por kjo organizim dhe kjo pjesëmarrje masive juaja për hir të ditëlindjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dëshmon ata që pejgamberi ka thonë: Tuba li men raani wa amene bi. Mëjde si hariq për ata që më kanë pa dhe më kanë besu. Lumë ata që e kanë pa pejgamberin dhe e kanë besu.
Pastaj tha tuba, thumme tuba, thumme tuba. Tri herë tha mishde, si hariq, por ata të cilët nuk do të më shofin, por do të më besojnë. Nuk do të më shofin sikur ju, tha, por do të më besojnë sikur ju. Do ta praktikojnë sunetin tim sikur ju, ato i kanë tre mishde, i kanë tri si hariqe. Pra për ata të cilët mundohen ta njohin personalitetin e pejgamberit, lexojnë mbi biografinë e pejgamberit, i praktikojnë sunetet e pejgamberit, janë të sihariquar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu me to në xhennet na bashkoft. O vëllezër të dashur, por kemi një numër të madh të pakujdesshëm, të cilët janë nga flet. Ne ndonjëherë themi, po bre vllapa, ato kanë jetuar, ato që kanë bërë mrekulli. Muslimant, ashabët e pejgamberit kanë bërë mrekulli. Thojmë ne, po po ato e kanë pas pejgamberin me vete. Jo, nuk është arsia pse kanë qenë me pejgamberin. Suksesi i tyre nuk ka qenë pse ka qenë pejgamberin në mesin e tyre, por ka qenë suksesi sa ata e kanë jetu jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj e kemi shembull e dini të gjithë luftën e Uhudit. Në luftën e Uhudit ishte pejgamberi prezent, por ata nuk e ndëgjuan urdhën e pejgamberit pse unë disfal. Edhe pse ishte pejgamberi në mesin e tyre, e humbën luftën. Pse? Nuk e respektuan urdhën. Pra vëllezër të dashur, nëse ne mundohemi ta jetojmë jetën pejgamberike dhe mundohemi të zbatojmë sunetet dhe porositë e tij, hiç nuk na pengon pse ato fizikisht nuk e kemi në mesin tonë, por e kemi në shpirtat tonë dhe në zemrat tona, dhe shpëtimi është vetëm këtë dhe asgjë. Një arab mjek kishte shku në Gjermani, e ishte taku me një specialist gjerman, mjek specialist gjerman. Dhe Gjermani e pyet arabin dhe thot, çka kishe me më thonë disa fjalë shkurta mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Arabi çoroditur. Shumë arab janë harab. Ani pse është arab? Harab. Shif çka të u bo sot me arab. Subhanallah. Pse? Se kanë lënë rrugën, vijën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj arabi tha, on nuk merem me atë person. Ajo është i ka kalu koha, i ka skadua fati, biografisë atij, veprimtarisë atij, kështu më radh gabimisht. Gjermani e murë përdore që të salon një operacioneve, tha lexoj që të lutem gjermanisht. A e dinte arabi gjermanisht? E lexoj. Bane luktin të ndaje në tre pjesë. Një për ushqim, një për pije, një për frimarje. Fjallën e thot Muhamedi i biri Abdullah. A e lexove? Tha po. A e kuptove? E pas e ka gabu. Tha gjermani, më vinë keqë, se ju Muhamedi në mbani me emën, por ne e kemi në zemër. Dalimi është i madhë. Dalimi është i madhë, vëllezër të dashur. Të jesh musliman me lindje, e të mos jesh me bindje. Pra ne duhet jemi musliman me lindje, elhamdulillah, jemi me lindje musliman, por duhet jemi musliman edhe me bindje. Jemi musliman me emën, por duhet jemi edhe musliman me zemër. Jo të largohemi, të bëhemi të huaj në dinë. Andrej, njoni një jo musliman e kishtë taku një tri musliman, edhe e pyth, tha, jeti musliman? Tha, po. Tha, fal namasti? Tha, jo. A gjëron Ramazan? Tha, jo. A jem se gjati? Tha, jo dhe. A lexon Kur'an? Tha, jo. Tha, a pin alkoholin? Tha, po. A shkon diskotek? Po. A e bon këtë? Po. A i filloj me kesh, a i huj filloj me kesh. E ki e pyti, tha, pse po keshër? Tha, po keshëm se dhe unë pas kam qenë musliman, pëse pas kam ditë. Po adhe kështu musliman, plot ka kështu musliman, jo vlejdashmë. Pra, i dërguari sallallahu alaihi wasallam në ka trasu këtë rrugë, edhe ka nxjerë njerëzin minë dhulumati i lënur, prej ersirës në dritë, prej ersirës në dritë, e ka bo femënën faktor vendimtar. Hatijja radhiallahu anha është muslimani parë që ka besu. Sumeja është dëshmorja e parë që për islam ka dhonë shpirt, ka dhonë jetë. Gruaja Xhabirit radhiallahu anha, që ka qenë prezent, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pre umetit tim do të ketë njerëz që do ta kalojnë detin për ta përcjellë shahadetin. Ajo femër që ishte prezent, tha, jo Resulullah, lutë Allahun të më bë mua prej tyre.
edhe ajo kishte familje, edhe kishte daje, edhe kishte prind, por ishte në gjendje që ta kalon detin me të vetmin qëllim që ta përcjell shahadetin, ta përhap dinin, sa lutë Allahun të më bën prej tyre, sa ti je prej tyre. Dhe ajo me bashortin e vet, hipin anije, kalon në Kipër, dhe atje boni da vet, atje e shpalli islamin, atje spjegoj fen, shumë njerës e pranun dinin nga goja saj muslimane, dhe ndrojet dhe sot varin e ka në Kipër. Subhanallah. Pra kanë kontribu gjinia femrore. Ju ka dhënë të drejtë gjinis femrore, vëllezër të dashur. Femra në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem është ngritur para xhamatit, e ka pas prindin aty, mund ta ketë bashortin vllahën. Ka thonë ja Resulullah, e kam një pyetje, direkt e ka pyet pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Pse i them këtë fjalë lidhje me femrën? Se Islamin e kanë akuzuar me të madhe se Islami ja ka marrë të drejtën femrës. Ne të vinë një sistem të na tregon sa të drejtë i është dhënë femrës, ajo që është dhënë prej Islamit, prej Kur'anit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Pra, pastaj vjen rinia, nusirtu bishabab. Ka thonë, më kanë ndihmu rinia, pra jonë di faktor, kryesor, kush është femra, e cila është, thojnë njërzit, femra është gjysa e popullit, jo, femra nuk është gjysa e popullit, a është nana e popullit, ajo është edukatorja e popullit, rinia, nuk duhet ta nashkalohet, këtë rini, këtë forum të rinive, që e keni ju, Zoti e bekoft. Kemi kujdes se armiqt i kanë qëllimet e veta të shkatrojnë dy faktor, gjinin femrore dhe rinin. Kur ta shkatrojnë gjinin femrore, nanën e popullit, dhe rinin, shtyllën kryesore të popullit, ai popull ka përfundu. Andaj një mason i madh ka thonë një herë, mos i luftoni muslimanët, se kur i luftoni, i bashkoni, i forconi, se muslimon nuk dorzojnë kollaj, mos i luftoni me armë, thapëm, se nuk mund t'i zhdukeni, ani, mund të vritini, sa të toni, por nuk zhduken musliman. Tha, ndryshe dhe t'i luftoni, ha? Tha, më shumë e shkatron, një gotë alkoholi dhe një kangë e femrës të zhveshur. Një kangë e femrës të zhveshur para njerëzive, dhe një gotë e alkoholit shkatron një popull. Pra Zoti e mbrojt këtë popull edhe nga ju, edhe nga kjo. Dhe është Zoti për hitë të ditë lidje së pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, që ne duhet të gëzohemi, duhet të përmendim, duhet të përcjellim këtë, dhe duhet me të vërtet të ndihemi krenar, që i takojmë këti umetit të Muhammedit sallallahu alejhi vesellem. O vëllezër të dashur, për lindjen e pejgamberit u patgëzu Ebu Lehebi, minxha i vet, u patgëzu shumë. A dini çfarë dhuratë dha? E kishte një xharie, një robresh, dhe ajo i tregoi Ebu Lehebit, tha, vllau tënd i ndjer Abdullahun, tha, vllau tënd Zoti i ka falë një djalë, pra Aminja ka lidh një djalë. Ebu Lehebi u gëzu shumë, edhe dhurata e saj ishte, tha, ti je e lirë, se më ke gëzu shumë, je e lirë, edhe e liroj robreshën. Mirë po kur i erdhi pejgamber dhoku Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Lehebi nuk pat fatin që ta pranon për pejgamber, por e armiqësoj me të madhe, i vrazh, armik, i përbetuar me gjithë ato. Kanë thonë ulemoja, Ebu Lehebi do tjetë në zjarë, por ditën e honë që është gëzu për linjën e pejgamberit, Allahu do t'ja letësoj azapin. Subhanallah, me që kaqë, e po t'jo vlaj dashur që i qonë salavat pejgamberit, ti që sa herë thua la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ti që knaqesh kur e ndin emnin e pejgamberit, ti knaqesh kur qon salavat pejgamberit, ti knaqesh kur e zbaton një sunet të pejgamberit, i avlem të themi inshallah Allahu shefatin e pejgamberit, shefatin e pejgamberit të gjithve nasib të nam. Allahu ju shpërbleft për këtë ndigjim, Allahu ju shpërbleft për këtë organizim, Allahu inshallah kështu na bashkoft në xhennetul firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falenderojmë profesor Dr. Zekiria Bajrami për paraqitjen e tij të mrekullueshme dhe padyshim që çdo fjalë e tij bëri që programi jonë të jetë edhe më madhështor. Allahu e shpërbleft me të mirat e tij. Ndërsa tani përsëri ftojmë Nusret Kurtishin të paraqitet me një ilahi tjetër. Zoti na krijoi formën
më të mirë, e krijoi botën për neve sprovim, e për t'na shpëtuar dhuroi islamin. A nuk meriton Allahu falenderin? A nuk meriton Allahu falenderin? E sa më ka të i bëj, a qdo her na fal, e sa her na vdesin zemrat e ajna inja. E sa her haroj më Allahun, e aj prap na dor, në shumë begatin bine e na më shiro, në shumë begatin bine e në më shira. Jo s'ka kushja mund Allahu ta furnizon, Allahu na obligoi që ta dhuron. Për Allahun sy tona shumë rallato, shijojnë begatit e ti e prape harojnë, shijojnë begatit e ti e prape harojnë. E sa më ka të i bëj, a qdo her na fal, e sa her na vdesin zemrat e ajna inja. E sa her haroj më Allahun, e aj prap na dor, në shumë begatin bine e na më shiro, në shumë begatin bine e na më shiro. Faleminderit shumë. Edukatorin më të shquar, me një fjalë krijesën më të dashur të ti, Muhammed Mustafa a.s. Vargje këto të shkëputura nga monologu Kur'an i gjallë që jetë të bitok, pregaditur nga autori Hoxh Mehmet Efendi Sahidi, njëherit koordinator pranë medreses të Luginës të Preshevës. Monolog të cilin do e prezentoj nxënësja Ramize Halimi, nxënëse viti të parë pranë medreses të Luginës të Preshevës. E mungesa e saj kishte bërë që në qili të përjetoj vuajtje dhe mjerim të paparë ndo njëherë, sepse gjithë shka ishte gjykuar të përfundon të në shkatrim të pakuptim. Një gullat vërbuese ishin shtrirë gjitha ndej, sa që ignoranta e kishte fjallin kryesore. Ajo kishte ngulfatur urtësin, a moraliteti moralin, drejtësia drejtësin, a shpërësia butësin dhe mëshirën. Me vetë, po a jetohet pa dritë more hejnë? Po si mund jetohet pa të, kur ajo vetë është burim jetë, apo shkaku kryesori vetë jetës? E po jo pra, së mund jetohet pa dritë. E po, nëse së mund jetohet pa dritën të cilën e shojnë me sytë e balet, pa më duani atëherë, a mund jetohet pa dritën të cilën e shohim vetëm në përmjet syve të zemrës? E dini edhe ju, se pa dritën e parë, jeta do t'i ngjasonte deri të natës, apo? Por kujt do t'i
si ngjasonte ajo, sikur të jetoj pa dritën e dytë. Unë ua them, pa dritën e dytë, jeta do të ngjasonte rrësirën të varrit. Varri pra, shtëpive tona të fundit, ku ti dhe unë, sikur se cilin nga ne do i dorëzojmë trupat tonë për të kërkuar prehjen tonë të fundit. Hynor, toka ishte shëndruar në vareze masive të kufomave të gjalla që esnin bito. Andaj, pas gjash shekujve, bifaqin e dheut, prap lind rezja e shpëtimit. Kriju e si gjithsis, e soli në jetën e kësaj bote, kolosin më të madh që ka patur ndo njëherë njerëzia, edukatorin më të shquar. Me një fjallë, krijesën më të dashur të ti, Muhammed Mustafan. Ahmed e quajti Allahu i madhëruar para lindjes së ti në përshpalljet hyjnore, e që do të thotë më i lavdëruari, nga se atë e lavdëroj vetë Zoti dhe banorët e qiellit. E ndërsa Muhammed e emëruan njerëzit, banorët e tokës, nga se njerëzimi nuk njohë kur më parë njeri si Muhammedin a.s. falëndërues ndaj Zotit. Bota, pasi që ishte zhytur në baltën e ignorancës, do e mos kishte nevoj për dikë që t'i shtri dorën e ndihmës. Bota pati nevoj për dikë që do t'as gjonte nga letargjia shekullore e mos dijes. Të në shkurt, botës i duhe një njeri i cili do t'ishtë nëzënës i qielit, Muhammedi a.s. Erdi vërtet shpëtimtar për njerësin, nga se bëri revolucion të papar shpirtëror për të mirën e gjithë bive të Ademit a.s. Ishte jurt, besnik, i mëshirëshëm, i zgjuar, modest, me një fjallë, shembull i papar në të gjitha sferat e jetës. Kur'an i gjallë që ecte mbi tokë. Ky ishte edhe një pseudonim i ti nga njerëzit, dhe pa dyshim ishte meritori këti ofiqe. Synim në jetë, kishte që njerëzimi t'i kumtoj shpalljen hyjnore të Allahut, Kur'anin plot famë. Një kombinim perfekt, apo? Kur'ani fjallë Allahut, kelamullah, zbrit në gjoksin e njeriu, Kur'ani i gjallë që ecte mbi tokë. Dhe e tërë kjo për faktin se i gjithë morali i ti ishte nga Kur'ani. Sa bukur i përshtatin gjyrosja hyjnore, sa bukur i rinte Kur'ani Allahut në zemrën e pastër të Muhammedit a.s. Derisa dhe vetë Muhammedi a.s. u brimos në Kur'an që ecte mbi tokë. E nga jo kohë që kur kriju e si një i lartë madhëruar, skaliti fort në zemrën e Muhammedit a.s. ato rrezet të kësaj trite hyjnore, të cilat do vazhdojnë t'i ngrojnë zemrat e miliona njerëzve deri në amshim. Shpesh po dëgjojmë edhe në ditët tona, për shumë zemra gati po thuaj se në agoni të vdekjes, të mbuluar nga pluhuri i ignorancës. E në momentet kur atakohen me udhëzimin e Muhammedit a.s., kur e njojnë atë se kush ishte e në qka të rrisa i botën bërë, zemrat e tyre ringjallen, nga pabesimi kalojnë në besim. Në një epitaf pa ta lexuar, nuk janë njerëz të mirë vetëm ata njerëz të cilët janë të mirë për veten e tyre dhe të afërmit e tyre. Por më të mirët e njerëzve janë ata njerëz që janë të mirë edhe për të tjerët që nuk i njohin fare. E unë do thoja se edhe më i mirë se ky lloj njerëzve janë vetëm ata njerëz të cilët mbeten të dobishëm për të tjerët edhe pas vdekjes së tyre. I këtill ishte edhe
Në fund të këtij manifestimi u ndan edhe mirënjohje, ku mirënjohje ju ndan për nxënësit më të dalluar të shkollave të mesme dhe fillore në Preshev dhe Bujanos. Ky ishte manifestim tradicional që mbahet çdo vit në Preshev për ndërtet lindjes së Muhamedit alayhis salam. Edhe një herë i falenderojmë të gjithë ata që dhanë kontributin e tyre në realizimin e këtij manifestimi. Sponsorët tanë mediar, një falenderim i shkon Radio Televizionit Preshev dhe Radio Televizionit Alde. Drejtorit të Shtëpisë së Kulturës Abdullah Krashnica e një falenderim i veçantë shkon për bashkëpunimin ton më të ri me Medresen e Luinës së Preshevës. Falenderojmë edhe juve që pati një ndarje në programin deri në fund. Të nderuar, miru pafshim në aktivitetet e tjera të forumit. Selamun alejkum. Paqja dhe begatia